Qikën e madhe, qikën e vogël, kur t'ja nisi me vesh, më në prej moment kur t'ja nxes pampirë, se mik. Pse? Po mik në për banes, po more, veç ato nuk e hek. Para me në kitë senet e mëndshme ti den që qka den, të kalzoj qëtash edhe pampirësën se hek, se pryta. Së të më shku më dhe në që atë, edhe masane më kalzën, së më shtash më kalzën, a vesh kesh, lunë me mu. Edhe u qune dhe janë isa me vesha, dhe më përmi shkën qirë dhe janë gjitha pampirësën iku, e kopa. Tu ngojt masojna e kopa e pruna, për të veni vesha këto mrena, po, benkicen, edhe apet miko, ta ndzo, ja vesha ato lopket, iko, thash, une nuk mirëna, thash, ma me ty, nuk mirëna, thash, ma me ty, thash, ik, thash, une ty nuk du, e du Elizabetën, Lizën, qiken tem të madhen, nga qiken tem, thash, edhe ty, thash, s'ku më dasht heq. Shkurtorë, prej banjës atje. Shpejtësit të dritës? Ngojti. Tha mam, unë jam Elizabeta. Para me në, ku i ka shku menja që musën ke shku. Thash qysh? Tha, unë jam Elizabeta, tha, unë jam Liza. O, thash, Liz, qika jeme, unë ty du shumë, thash, Kajli është e keqe, thash, nuk po dënë mu vesh, thash, unë Kajlin se duhet. Tha, ju, dyja duhet mi du. Sha, qëtë natë, as një fjallë, veç nështë ta ka full ma shumë e s'pëdimet kaldu. Që të një 3 vjeç mi ditë këtë së. 3 vjeç. Halapa i budë, më thonë 3 u konë. Tha, jo, tha, mam, dyja duhet mi bashtë. Nuk gjurë që të të rukë. Pasha zotin, s'ko me meshme.